Pasi që dihet se lufta e Kosovës ka lënë pasoja të shumta, por fshati Krushë e vogël në krahasim me numrin e banorëve është fshati që më së shumti ka pësuar. Kryetari Haskuka dhe drejtoresha Vezgishi sot kanë shkuar me drejtoreshën Shpresa Shehu dhe me kolektivin e kësaj shkolle dhe nga afër kanë marrë shqetësimet që ka kjo shkollë. Kryetari Haskuka tha se tani kemi parë se këtu ka nevojë të kemi një shkollë të re dhe kjo tashmë është nevoja që ne nga afër e pam dhe klasën dhe vendin se ku mund të ngritet shkolla e re. Këtu jemi në shkollën Krushë të vogël, faktikisht këtu është investuar më herët dhe janë bërë domethënë renovime dhe adaptime të hapësirave të ndryshme të shkollës për nevojat e nxënësve ose nevojat për mësim. Por me gjithë këto adaptimet që janë bërë nën kul me kështu me radhë, ekziston nevoja për hapësira të reja të shkollës dhe ju e dini në buxhetin për vitin 2021 ne kemi para pa ndërtimin e shkollës së re në Krushë të vogël. Sot erdhëm këtu mu konsultu me drejtoreshën, me stafin e shkollës, se cilat janë nevojat e shkollës ose për hapësira, në mënyrë që projektimi në drejtorinë e arsimit të bëhet sipas nevojave dhe kërkesave të arsimtarëve dhe të drejtoreshës, edhe normal të komunitetit, se fundit do të shërbejë edhe komunitetit në Krushë të vogël. Prandaj ishim në konsultime, i përuruam për punën që kanë bërë gjatë kësaj kohë të pandemisë. Në të njëjtin kohë këtë javë masi po përfundon edhe procesi mësimor, edhe për ato me uru faktikisht për këtë punë që kanë bërë gjatë pandemisë dhe si thash i morëm kërkesat fillestare se si do të duhej ose cilat janë hapësirat të cilat nevojiten për shkollën e re. Në shkollën e re ne planifikojmë që të kemi sa më shumë hapësira që procesi mësimor të zhvillohet tan ditën, domethënë të jetë tërditor, jo në ndrime, si ka qenë deri më tash në këtë shkollë. Edhe mos ketë nevojë që laboratoret, hapësirat domethënë për kabinetet të kthehen në klasa, po të kemi hapësira të ndara edhe për kabinete, edhe për procesin mësimor, po ashtu edhe bibliotekën dhe pjesë tjera të cilat i nevojiten. Mendoj që më mirë është me investu një herë mirë, edhe të kemi të gjitha nevojat e parapame aty, sesa të pastaj të bëjmë investime çdo vit në restaurime, në rregullime. Prandaj unë falenderoj drejtoreshët për mikpritjen, ne shikojmë edhe disa klasa, është një shkollë shembull se si menaxhohet brenda, ta kanë fituar edhe grante të ndryshme. Si për shembull grantin e Bankës Botërore këtë vit apo kanë fitu. Po kur bëhet objekti i ri shkollor, besoj që edhe do të jetë edhe më mirë, edhe më atraktiv për nxënësit edhe për mësimësit. Drejtoresha Vezgishi pohoi se në vitin që vije besojmë se këtu do të ngrisim një objekt të ri shkollor për nevojat e këtyre banorëve, sepse shkolla aktuale tashmë është e vogël për numrin e këtyre nxënësve, tha ajo. Pohën vizitë shkollës së Krushë të vogël në Krushë të vogël, edhe pam për së afërmi se si po zhvillohet procesi mësimor në kushte pandemie. Dhe në ndërkohë në konsultim me drejtoreshën dhe me kryetarin Haskuka, ndoshta ky edhe mund të jetë lajmi i ditës që premtuam që do të bëjmë objektin e ri shkollor për Krushën e vogël, për nxënësit, mësimdhënësit dhe tërë komunitetin e Krushës së vogël. Dhe i analizuam të gjitha nevojat e tyre dhe besoj që në fakt në vazhdën e planifikimit për projektet kapitale do të jetë edhe objekti i ri i shkollës për Krushë të vogël. Drejtoresha Shpresa Shehu me këtë rast ka falenderuar gatishmërinë e kryetarit dhe të drejtoreshës që në Krushë të vogël të ndërtohet një shkollë e re. Secili fshat ka nevojë për shkollë, por besoj se Krusha e vogël është e veçantë në këtë drejtim, tha ajo. Ajo tha se beson se premtimi i kryetarit Haskuka do t'i gëzojë fëmijët e Krushës së vogël.